Greta s'po besojnë ma, e le ma publiku. E kam bërë se e dija që do sfumohesha nga loja në javë nominimi. Alba kam qajt për sfumimin dhe për figurën tim femrore. Figurën tënde femrore që s'e ke respektuar asnjëherë prej fillimit deri në fund. Alba e kam respektuar shumë figurën tim femrore, as femrat tjera këtu mrena. Kur s'i ke respektu? Dar në mes të miliona meshkujve dhe them nuk dua asnjë po, mashkull tjetër. Shembullin, femrat çka Është s'duhet me Hygerta bo. që jep Ti shembullin. s'ke dhënë shembull Alba këtu pse mrena. bllokon Mos veten shembull me ka dhënë ajo, meshkujt e për mua mos tjerë. shembull ka dhënë ajo si Alba femër. nuk pranoj Vjen të jem shumë keq. asnjë mashkull Po. tjetër kur e di që nuk e dua Na, mashkullin na, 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 kjo thjesht është për pjesa e ekstremit, materializëm. se ke dash me kalu si Nuk e viktima dua këtu një mrena. mashkull për No, materializëm. Alba. E No. dua mashkullin se kam ndjesi për Go, të dhe nuk Alba, më interesoj ndjesi financat për që lojë, ka. Dhe ndjesi për materialet që rrugëtim ka. loje. E vlerësoj për Sa beson mashkullin mo e kërkush, fortë që është. mos fol, Në rast për se respekt Alba do ndaj ishte femrave, false, se ti je para që s'i ka Alba respektu nuk do këtu, e thoja se ke që respektuar jam e lirë veten. për çdo No, mashkull. Alba, Kam I'm sorry. respektu Unë e ndjesi kuptoj ku keni reale, lojën. Unë edhe e kam kam kuptu thënë ditën në e mes dytë. të milionave Këto që skenare nuk kam dua thënë Grande asnjë. Fratello vetë para Dhe nuk teje. krijoj familje me asnjë. Ku e gjeni ju një femër aq fuqishme Qa? që të thot Një që femër dua që s'e jetë respekton dhe veten. nuk dua Një asnjë femër që tjetër. s'respekton Ky veten. është respekti A? që Një femër që nuk Alba respekton bën veten. tapet Ka je more ti ndjesi shembull për zyrore që ma ka fal Alba, Zoti. nuk je shembull. Alba nuk Vjen bën keq. tapeti sistemit i lekëve dhe Jo, parasë që ama ti bën tapetin e Linit. Alba ka pranu që dua një mashkull.